السلام عليكم. وعليكم السلام. شكاكي يعني؟ ما كمر تروتيناتن كم كشاف؟ أيني نوشن؟ با أسني قد أوي سكم أسي شيب في سكم Për Meri Alehi Selam ka thonë, nëse nuk i lirë një vepra dhe fjallë të këqia, Allahu s'ka nevoj për ju që të lirë një bukën dhe ujën. Po, pejtohën e ditesh. Allahu të shpërblef të janë për kërësilë. Hajde shkojmë gjami. Hajde.